الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. الله عز وجل فالندرم بريتي فعل دندين كركم صلوات دا سلامة يدرغي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستي تندرشم شك وتي فسنك dhe gjithë pasues dhe të rrugës të ti dheri në ditën e gjykimit. Gjemat e ndërshëm, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Lusë Allahun Azze dhe Gjell, që të shpërblimet mirat e ti të panumër ta këshidin e gjamis, së bashku me imamin, që në e bënë këtë ftes, që sot të jemi në mesin tuaj, dhe të mundohemi që këtë moment dhe këto qas, dhe këto minuta që do t'i kalem së bashku, ta këshillim së bashku vetë vetën, me një qëllim dhe të vetë mensionim që na ta përmisojmë njëri tjetrin, që t'jemi më afër Allahut Azza wa Jall, që besimtarë si të tillë t'jetojmë më mirë dhe si besimtarë më të devotshëm edhe më të respektueshëm dhe më të dashëm mes njëri tjetrit. Temën apo këshillën të cilën kam përgatitur sot që ta shtjellojmë së bashku këtu mes vete është llogaritja e vetvetes. Që besimtari të llogaritë vetë vetën, të merë në hesap vetë vetën. Ashtu siç se cili prej nesh i ka llogaritë e kësoj dënjoje, decide të prerat precize, që kujdeset me vëmendje të thellë të thukt, që llogaritë hyrjet dhe dalet e kësoj dënjoje t'i ketë tamam dhe në hesap, dhe se cili në fund të vitit, apo së paku njëherë në vit, ullet dhe sheh vetën se vitin që e kalon pas vete a ka qenë vit produktiv në të cilin ka fitu, apo ka qenë vit negativ në të cilin ka hump dhe si ka mirë punt me këtë dënjo. Naturisht se Allahu Azza wa Jalla i cilin e kalon e manet këtë shpirt, në obligon në mënyrë direkte dhe indirekte që her pas heri na ta llogarisim këtë shpirt dhe këtë nefsë. Dhe Allahu Azza wa Jall betohet në shpirtin e njerëzve dhe ai din më së miri se në kënd betohet dhe në kënd nuk betohet. Thotë Allahu Azza wa Jall, wa nafsi wa ma sawaha, dhe pasha shpirtin dhe ai i cili e din se si e ka rregulluar shpirt. Kur e dim se na shpirti është i tillë që urdhëron nga e keqja, e mëson njerin dallash dhe keq, dhe kjo është tyçi dhe ajo që na jep më shumë të ambicie që na vazhdimisht ta marrim nën kontroll shpirtin ton, nefsin ton, sepse thot Allahu Azza wa Jall, inna an-nafsa la'ammaratun bis-su. Sot me të vërtet shpirti, nefsi, njeriu e urdhëron ammara. Ka ardhë në këtë formë ajeti kuranor. Ammara do të thotë është shpirti i cili kur slodhet që me të mësu ka e keqja. Vazhdimisht i shpandal. E pa lodhshme është që ti me qëtimi dhe me të mësu me bo punë të këqia. Bisu, ka e keqja. Edhe keqja dhe tëtë pakufin, loj loj të këqiash, loj loj të zezash, shpirti të urdhëron që me rati në këto të këqia. Dhe besimtari kër i ka parasysh, gjitha këto elemente dhe segmente të shpirtit, dhe e shese shpirti pa marë parasysh se është shpirti i muslimonit apo jo muslimonit, të urdhëron dhe të mëson ka e keqja. Dhe pa marë parasysh se ai besimtar a është praktiku si fes apo nuk është praktiku si fes, shpirti është i njëjtë, të mundohet me qëti ka e keqja, me të mësu dalash, që ti të mira që i banë me t'i djek dhe me t'i zhduk. Dhe këtë rrezik e ka çdo kush, pa marë parasysh se a është alim apo nuk është alim, a është hoq apo është gjemat, a është i madh apo është i vogël, a jeton në Balkan, a jeton në Evropë, a jeton në Evropë apo jeton në Qabe, shpirti është kështu, a është sahabi apo nuk është sahabi, kështu është shpirti.
që të mëson ka e keqja, ka e mbrapshtja. Dhe besimtari kur e ka parasysh kët, ndalet dhe i thot vetës o të filan, si ke punë me Allahun Azza wa Jall. Si ke punë në raport me vetveten, si ke punë në raport me familjen, si ke punë në raport me xhamatin e xhamis, si ke punë në raport me sadakan, si ke punë në raport me fukarat, si ke punë në raport me bashortën tënde. Gjitha këto janë pyetje që na duhet që her pas here ta ndalim dhe ta llogarisim vetveten. Thot Allahu subhanahu wa taala, an taqula nafsun ya hasrata ala ma farradtu fi jambi Allah wa in kuntu lamina as-sakhirin. Thot mos e bëni punën që ditën e gjykimit të thoni, të thot shpirti, ya hasrata, mjer për meje, kuku për meje, ala ma farradtu fi jambi Allah, që për padrejtësinë që ja bën Allahu Azza wa Jall, për padrejtësinë dhe zullumin që ja bën fesë së Zotit. Wa in kuntu lamina as-sakhirin, edhe pse kisha mundësi që gjitha këto mos t'i bëj, edhe pse Allahu Azza wa Jall më dha shëndet që unë të bëj punë të mira, nuk i bëna punë të mira, edhe pse Allahu Azza wa Jall më dha kom për me shku në xhami, edhe unë nuk shkova në xhami, edhe pse Allahu Azza wa Jall më bërit mundshme që shkoj në qabe, e unë nuk shkova në qabe, edhe pse Allahu Azza wa Jall më bërit mundshme i pa ata gjitha kushtet që unë të regojmë i respektushim dhe i prindërve të mi dhe nuk e bona një gjotë tilë, edhe pse Allahu Azza wa Jall më dha mend dhe logik që unë të bëhem rob i nënçmuar dhe i nënçruar para Zotit tëmë, unë bona me ndje madhë. Kështu do të thotë shpirtin ditën e gjykimit, ja hasrat ala ma farrat të fi gjembillah, mjerë për meje, kuku për meje, për momenti dhe qasin që gjindëm tani, edhe pa drejtsin që ja bona Allahu Azza wa Jall, wa in kuntu lamina as-sakhirin, edhe pse kisha mundësi, edhe pse ki dyrt i pata qelë që mi bo këto punë të mira. Po e përmendim një shembol për një bab që i thot e vladit të vetë kur shkon në ledhe e prindrove. Baba i cidhe gjitha kushtet ja ka lon të qelta e vladit të vetë, ja ka paguajt shkollën, e ka veshmbath, ja ka ble librat, e ka qunë shkollë dhe ka prupi shkollë, edhe në fund kër shkollë mbledhje prindrore, që ka ndodh, e shesa e kitë njësha i ka. Që ka do t'i thotë prindi e vladit të vetë? O birë, për që ka të mungoj ti që mos mësësh? Ta bona një dhomë të veçantë vetëm për me mësu, ti bleta librat më të mira me kolor që ti shoj ish mirë, e të qovan shkollën me kerë, e të pruna me kerë, e të pagujta shkollën më të mirë, pse ti me ngelë? E Allahu i takon shembulli më i lartë, kur do t'i thotë robit të vend ditën e gjykimit, krejt mundësit për me bo punë të mira i pata, e pse ti e në përkom bedinin tëndë, fejnë tënde, pse ti se respektove Zotin tëndë, kryusin tëndë, pse së më dëgjove mu kërte shëban e haladhin dhe largohi prej haramit. E nefësi është aje cida, qëtin dhe të rëdran, vazhdimisht dhe sërisht ka e keshë. Thotë Allahu Azza wa Jall, ja ejuhellezina amenu tëkullaha wal të ndur nëfsun ma kaddemet ligadin wat tëkullah. Thotë Allahu Azza wa Jall, o ju që kini besu, o ju musliman, o ju besimtar, keni frigën e Zotit, keni frigën e Allahu Azza wa Jall. Thotë Ibn Qayyim rahmetullah alej, thotë takwa Allah en të gjale bejneke wa bejne maharimillahi sududa. Thotë devoqëmëri, friga e Zotit është që mes teje dhe haromeve të Zotit të vëndësh një mur, të vëndësh pengesa. Kjo është dëvëqëmëri, kjo është takvalëk, që të mërish dheri të vijet të largohësh nga endalumja. Thotë Allahu Azza wa Jall, u alë të ndhur nëfsum ma kaddemet ligadin, u atë të kullah. Thotë që dëku është dëshpirt, le të logarit vetën, që ka bo hazër për të nejësër mënë. E nesër mja këto është përqëdhim për ditën e gjykimit, si që përmetip një këthirin të fësirin e ti. Dhe qdo kush për jush, leta bën hazër lëkin dhe leta shë, se që ka përgadit për nesër. Pse është përment ligadin për të nesër mën, sepse vdekja dhe dita e gjykimit ka marë, sikur se e nesër mja. Sikur që kemi bindje se nesër ka marë dita e gjykimit, ashtu na kemi bindje se nesër,
shumë afër dhe nuk e dim se kur do të vdesim. Kur do të ndahemi prej kësaj dunjoje. Dhe e dim, sikur se e dim fort mirë, se do të ketë dita e nesërme, e dim fort mirë, se do të ringjallemi në një ditë për Allahu Azza wa Jall. Kemi bindje në ketë, e kemi iman, akide, besim, se do të dalim para Zotit me dhonë llogari. Çka thot Allahu Azza wa Jall? Wattaqullah. Edhe një herë thot, keni frikën e Zotit. Pse thot? Thot Ibn Kajimi, ta përkujton se së shpejti ki mu ringjall dhe ki me dhonë llogari, masi ta përkujtoj që të bëni, që të jesh i devotshëm, apet edhe njerë thot, ki frikën e Zotit. Ki frikën e Zotit, pse nuk ka zhvon. Kjo është mesajin nga ky takvallëki i dytë, që me thonë se ke von. Kthehu te Zoti jot. Ky takvallëk tani është për qëllim të tëubës dhe pendimit. Ki frikën e Zotit me tëubë dhe pendim dhe ktheu tek Allahu Azza wa Jall, sepse se ki von. Sot Ibn Kethiri, rahmetullahi alej, duke e komentu e lëtëndur nefsun ma kaddemet ligadin, thot, e i hasibu anfusekum, kable an tu hasibu. Thot, logarit në vetë vetën, para se t'ju merë në logari Allahu Azza wa Jall, u andhuru madha i dëkartum li anfusikum, min el amali salihati li jomi me adikum, mu ardikum ala rabbikum. Thot, edhe gjdo kush prej jush, letë merë dhe letë i shqyqon veprat e tia, se që ka përga dit, për ditën kër do të delë për Allahu të azogjel. E Omer ibn Khattabi, radi Allah anhu, kërë ndëgjej këtë ajet kur anor, kërë ndëgjej, kërë ledzikë këtë ajet kur anor, që ka theke, hasibu enfusekum kablen të hasibu, wezinu amalekum kablen të zenu. Thot logarit në vetë vetën, para se me ju logarit juve Allahu Azza wa Jall, dhe veprat e juaja vendonim peshore, para se tua vendon ato peshore, Rabbul Alemini në ditën e gjykimit. Pse e ka thonë këtë Omeri radhiyallahu anhu? E ka thonë se nëse në këtë dunjo i vendojmë veprat e tona në peshore, dhe nuk në del hesapi tamam, ke mundësi me marë prej kësaj me vendu këto. E prej kësaj me hek, me largu, me qitë ka ana tjetër. Ka mundësi me bo manevrime, ka mundësi me bo përmirësime. Ama kur dalish para Allahu të azogjel, nëse të këqijat rëndojnë më shumë, nëse të këqijat janë më shumë, nuk ka mundësi aty për manevrime. Nuk ka më mundësi për përmirësime. Nuk ka mundësi me thonë, a ka mundësi me marë prej kësaj one me vëndu ka kjo ana tjetër. Apo prej këtujit me vëndu atje. Sko më kësim mbrapa. Për këshak, Omeri, radiallahu anhu, një ditë prej ditëve, e mori një letër edhe ju shkrujti gjithë më këmbës dhe ti. Gjithëve va shkrujti një letër, një mesaj dhe ju tha, të cëtë ishin zëvëndësit e ti apo krijetarë të komuneve apo shteteve që ata ju dhëhiqnin. I këshiloj dhe ju tha, hasib nefseke, firrekahi, kable hisebi shiddeti. Tha, o ju më këmbësit e mi, o ju valitë, të cëtë jeni udhëheqës të shtetit islam. Tha logarit në vetë vetën, kur jeni në rahat lëk. Logarit në vetë vetën, kur jeni në rahat lëk. Na shtash jemi në rahat lëk. Jemi në qëci, jemi në rahati. S'kemi para vetës vështirësi. S'kemi para vetës telashe. Kable shiddeti, para se t'ju venë momenti, ingarkesës dhe rëndësisë. Shtash jenë rahat lëk, shtash jenë qëtësi, s'ke para vetës gjehenem, s'ke para vetës logari, se ke para mbi kokë djelin një plomb, logarit e vetën, dhe tha, fe inne men hasebe nefsehu, firrikai, kable hisebi shiddeti, ade emruhu illa rrida wal gëbëtati. Thot sepse me dëvërtet, a i cidi e ka logarit vetë vetën rahat lëk, e ka logarit vetë vetën rahat lëk, thot gjengje e ti shëndrohet më kolaj lëk. Pse, kanë thonë djetartë, sepse a i cilër e logarit vetën me rahat lëk, sparerë matematika ti ka rahat. A kini po, kur bëjnë logarit diçka me të gutme, pa tjetër me gabu. Kitë numrat, kitë cifrat i kitë tamam, ama e banë me të gutme, matematika del dalash në fond. Ama kur e banë rahat dhe qetë, pa të ngutë askush, qka
hesapin fund e ki tamam. Por kur e ki tamam, edhe nëse s'ka dal numri që e ki dash ti, ke mundësi me përmirësu, sepse ke kohë para vete. Kjo është mesazhi i Omerit ibn Khattabit radhiyallahu anhu. Wa man alhathu hayatuhu wa shaghalathu ahwa'uhu ada amruhu ila an-nadamati wal khasarati. Sot dhe kanë e ka marrë përpara dunjoja. Dhe u shabit mas asaj. Sot çështja e tij kthehet në pishmandak. Ai në ditën e gjykimit do thot ja hasrata ala ma farratu fi jambillah. Çka do thot vallahi do të jam hasrat. Jam i përmallum që më kthi edhe më përmisu gabimet që i bëna kundrejt Allahut azza wa jall. Për çka përmendet fjala hasrata? Pse çka do të thot hasrat? Pse përmendet fjala hasrata? Sepse e ka e smundet me mbrit ajo. S'mundet më kënaqë me ta. S'mundet më kënaqë me ta. Për këtë shkak, edhe djali që është një, shpesher në gjuhën terminologjinë shqiptarë dhe thirët hasret. Djali hasretit. Nuk është kërë asisht. Sepse një e ka, si dhe mushti dhe qatë, s'mundet më kënaqë me tejpër. S'mundet më përmalu dhe më qmalë me te. Edhe në ditën e gjikimit personi, do të shes e ka pas mundësimi i bon, ama si ka realizu knatësit Allahot, azze vë gjellë. Ibn Kajimi, rahmetullah alej, thëtë, wa men të emmele ahuale sahabeti, radiallahu anhum, wajedahum fi gajet il ameli me a gajet il khauf, wa nahnu gjemian bejnë të kësiri, wa nahnu gjemana bejnë të kësiri, beli wa bejnë të fridhi, wa lë emni. Sot dhe ajtë cidhe mërë dhe studion gjendje në sahabëve. Sot e shef se sahabët i kam bo bashkë këti punë. Që është, sot vejpra të shumë të e të mdhaja dhe frika e madhen dhe i gjehenemit. Dhe dogaria e madhen dhe i vetë vetës. Dhe thot në kjet në zaman i kina bo bashkë dytë këqia. Sot qka janë, i kina lonë punët edhe gajle se kemi. I kemi lonë punët dhe gajle se kemi. Ata të shumë punët kanë bo dhe shumë janë frikë pre Allahu të azze vë gjellë. Për kështë qak një ditë prej ditëve, Othman ibn Affan radhiyallahu anhu, shkon për të vizitu varejzat. Dhe emocionohet të këvarejzat. Dhe thonë sahabët, filloj që të qanë. Filloj që me qajtë. Kër i shef varejzat, kush është ki? Othman ibn Affan radhiyallahu anhu, i përgëzum me gjennet dhe thot sikur të kisha qenë sikur këta drëngt të cilët ose bëjnë hije ose japin frute e nëse s'kan as hije as frute njerëzit marin i presin e i djegin e nga ata kanë dritë dhe nxehen dhe nuk japin llogari para Allahut azza wa jall. Dhe nuk jap druni ajë llogari para Allahut azza wa jall. Thotë çep llogari para Allahut azza wa jall. Allahu do ta pyet për atë apo për këtë, ama vetëm produktiv është. E keni po dronin. Drunit vetëm hajrin ja shën njëri. Ose strehohet në hijen e tij, ose merr nga frutet e tija, ose merr dhe dik, apo shfrytëzon për diçka tjetër. Me ndrejq që ka nevoj prej ti. Qais ibn Ahnaf, rahmetullah alej, i cili ishte djetarit dhe vatshëm, kishte shumë frikën e Zotit, i cili thuhet se nuk kalon të dit, pa ishtu i badetet e tia, për çdo dit, ishte në rritje e si për nadhurim, dhe në afrim kundrejt Allahu të zëvëgjel. Çdo natë, në mbrëmje, edhe s'ke qirin e ti para vetës. Thu që e vëndëke gishtin e ti në bizjarmi në qirit. Dhe thëjke, o Ahnef, shioj e zjarmi, ndji e zjarmi, pse s'pa të frigën e Zotit, e sot filonit, ja ktheve fjarën. Pse s'pa të frigën Allahut, e sot nuk veprove vepra të mira. E pse sot,
që Allahu dha kaq të mirë ati kur gjo nuk dhave për Zot. Për çdo mbrëmje llogaritë të vetveten. Po themi një pyetje që çdo kush i përgjigjet vetes, ai më ndal na së paku një herë në jetë. E të mos themi një herë në vit, e të mos themi një herë në muaj, të mos themi një herë në javë, apo të mos themi një herë në ditë. Që na mund dal dhe me llogarit veten, me marr dhe mi shkruajt punët e tona, të mira e të këqija, edhe me pasë ku i kemi hesapin, ku i kemi punët, valë, a vazhdimisht na kina me vazhdu jetën, duke a bo bajram vetës, duke a bo rafsh vetës, duke i përmend vetëm të mirat, edhe duke i haru mëkatët dhe gjunat që i kemi, as kemi na frikën e Zotit, që kur të dalim par Allahu të azvajgjel, dhe do të themi mali hadër rësuli, la ju gadiru sagirat hëmvara kebirat hën illa ahsaha, qka do të thonë, njerëzit dytën e gjikimit, qëfar qenë ka qështja e kësaj me laqës, e cida, la ju gadiru sagirat hëmvara kebirat hën illa ahsaha, e cida, s'pas kalon të madhe të vogël pa e shkryt, do të habitemi, për me laqët që i kemi kira me në kjatibin, të cëtë i shkruin gjitha veprat e tona që i veprem, me vedia apo pa vedia, ato të ashënojnë të miren, apo të keqen që i kebo. Dhe në fund, na duhet me fillu me logarit vetën, me përmisu gjendjen dhe halin ton, dhe na të shojmë se kuj kemi hesapët në raport me Allahun Azza wa Jall, në raport me familjet e tona, o vëzër, vetëm një logaritë të themi kështu, kur na jemi ndalë, me shtjeluz, me zemërgjënsi, mi thonë, prindit tonë, o babë, hajtë të regoma një cilësit keqe që unë e kam, e që të skursën ma ki thonë mu, thuma, do të shohim se, shumë të këqia, shumë gabime, shumë gjënaje, që i kemi me krijesat, me babë, me nonë, nuk kemi të vetëdishëm se i kemi. Pse se kemi logarin dhe vetë vetës. Kur do të bëjmë i zemërgjon, mi thonë, bashorteve tonë, oj gru, hajtë kalzoma një cisit keqe, që unë ty të ka marrë deri këtu e kursën, ma ki thonë. Shumë kemi. Ama, nuk kemi modesti, nuk kemi zemërgjërsi, që të logarisim vetën. Kur jemi ndalë na me vlatët e tonë dhe me thonë, o birë, kalzoma një cisit keqe që unë e kam ndajteje, e ti mu sënë ma këthon nga frika se po ta djegi një shpudh. Fuma shtash. Do të shohim se shumë lëshime kemi. Kur i mindal na me pun dhonsin ton, me shefin ton, mu boze mërgjon, mi thonë, o shef, sot të regom se qka s'ki qefte on. Dishka qka sënë ma këthon prej hatrit që i kinda i meje. Kur e kimi bo kjetë na me hoxën e gjamis, kur të ta ban hoxën me gjamatin e vetë, që na dhe bëjmi njëre për gjithmon, njëherë në vit, njëherë në mujt, njëherë në jet, ta qelim zemrën, ti pranojmë kritikat ndaj njëri tjetrit. Ta logarisim vetë vetën, ta përmisëm. E para me ndoni kur dalim para Allahot të zëvëgjan. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La jome la jenfe umalun wala benun, illa men etë Allahe bi kalbin selim. Në ditë kur zbën dobi, mali, ase vladi, për vetëse, a i që ka dalë të para Zotit të vetë, me zemër të shëndosh, të logaritën, të mbushë me zemër, me vepra të mira, me fjalë të mira, me të cilat është i kënaqur Allahu Azza wa Jall. Lusë Allahu Azza wa Jall që gjithve neve të ne përmisoj gjengjen, të ne përmisoj halin, të ne bashkoj zemrat, të ne ban nga ta që duhen vetëm për hirë të Zotit, të ne ban nga ta që përmisojnë halin dhe vetë vetën që dalin para Zotit tonë faqebardh me vepra të mira me cilët o shtiknaqër aji u elhamdulillahi rabbil alemin. Allah është përbleft dhe dhashtë mira për sabrin dhe durimin që patët. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.